Dita e sotme ka regjistruar edhe 3 raste të rinj me koronavirus në Durrës. Referuar të dhënave të përditshuara nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, gjatë 24 orëve të fundit janë konfirmuar si pozitiv edhe 9 qytetarë në vend. Ndërkohë, 177 persona janë aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Durrës, Krujë dhe Shkodër. Qyteti Bregdetar renditet i dyti për sa i përket shifrave. Aktualisht janë 53 të infektuar në Durrës. Ndërkohë, edhe ditën e sotme, rrugët janë gjallëruar nga lëvizjet e shumta të kompozorëve. Kurse për sa i përket qarkullimit të automjeteve, numri i tyre ka qenë i kufizuar. Gjatë kësaj të diele, njësi tregtare kanë qëndruar të mbyllura. Kjo ditë ka pasur një rëndësi të veçantë për besimtarët musliman, të cilët kanë festuar Bajramin pas 30 ditësh agjërim. Që në orët e para të këtij mëngjesi, ata janë drejtuar xhamive në qytet për të kryer faljen sipas masave dhe protokolleve të publikuara më parë. Gjatë këtij viti nuk janë kryer vizita nga autoritetet vendore, ndërsa festimet janë kufizuar në familje si pasojë e situatës së krijuar nga COVID-19.